Të dashur bashkë moshatar, sonë dënësit e shkollës të dvjeqare u dhe e shkronjave urojnë nga zemra të gjithë mësuesit e Shqipërisë, me rastin e festës së tyre 7 marsit. Êshtë dita të kujtojmë të gjithë mësuesit që u përpoqën për arsimin në gjuhën Shqipe, të kujtojmë dëshmorët e arsimit Shqip. Thodhor Haxhi Filipi, njohur si Daskal Todhre, Gjoh Shqiptari, Naove Gjilharxhe, Papa Kristo Negovani, Koto Hoxhe, Balil Tahiri, Anastas Kulluriote, Pandelis Sotiri, Petronini Luarase, Nuçi Naçi, Shtjeve Gjeçove. Të gjithë këta mësues u masakruan nga armiqtë e kombit tona, sepse deshin gjuhën dhe arsimin Shqip. Këta mësues do t'i përkujtoj me himnin e flamurit, për të cilin ata dhanë jetën e tyre. Qysh me shkollët e para që u hapën në shumë qytetet e Shqipërisë pas shekullit të 14, si në Kosovë, Shkodër, Himarë, Kruja. Ndër shkollat që lanë e emër para shekullit të 19 ka qenë shkolla e Kurbinit, shkolla e Blinishtit dhe ajo e Pëdhanës. Shkolla më me rëndësi në periudhën e rilindjes kombëtare ka qenë mësonjetoria e parë shqipe që u hap më 7 mars 1887 në Korçë. Kjo shkollë u hap me përpjekjen e rilindësve tan dhe përkrahje në tërë popullit të Korçës. Çelja e saj shënoi një datë të rëndësishme në historinë e arsimit tonë dhe në lëvizjen kombëtare shqiptare në përgjithësi. Mësonjetoria e parë shqipe ishte një shkollë me karakter të theksuar kombëtar. Ajo ishte një shkollë për nxënës të gjitha besimeve, për djem e vajza, për të pasur e për të varfër. Nxënësit e kësaj shkolle u edukuan me ndjenja të pastra, ta dhe dashurisë dhe të urrejtjes për armiqtë e shumë të kombit tonë. Në këtë shkollë jepeshin lëndët shkrim, këndim, gjuhë shqipe, gramatikë shqipe, histori e Shqipërisë, gjeografi, aritmetik, dituri natyre të tjerë. Edhe pse në vitet të caktuar armiqtë e kombit tonë mbyllën mësonjetoren, ata nuk mund ta pengonin mësimin e gjuhës antare. Mësonjitoria e parë shqipe i tregojnë mbarë botës se populli shqiptar, ashtu si që kishte ruajtur në shekuj besën, trimërinë dhe shpirtin e tij luftarak, kishte ruajtur edhe gjuhën e ëmbël shqipe, me të cilën mund të mësoheshin shkencat, dituritë dhe të shpreshin edhe ndjenjat më të larta njerëzore. Jasë si i këndon zemra në jenë frashërit për shkollën e parë shqipe në vjeshën e tij Korça. O, vajzë shqiptar, gëzoi që erdhë kjo ditë kaq e mirë e kaq e mbarë që sjell gjithë mirësinë. Kjo është ditë e re që bie vllazërinë e do bën jetën e zezë dhe ndarjen e marrëzinë. Ta lusim këtë ditë që bekoj Zoti i vërtet dhe dërgoj me shumë dritë ti besemi për jetë. Sot e vumë kur e parë, e bekuar është kjo ditë, Zoti madhe prufë të mbarë e na dhënë të urtësitë. Hapu, hapu e rësirë, pa jakë këtu o dritë, se arriti ko e mirë, u gvinata, u bëditë. Sot niset në të atër jetë, të reme në poshtë të shtje, bretëron fjale vërtetë, dhe të mira gjithë dhja.
Lumja ti më e korçë o lule, që le pas qoqet e tua, si trimi në ballë sule, ta paqë për jetë o hua. Kushdo që është sot burë dhe shqiptari vërtet, emri si shuhet kur dhe nderi i rron për jetë. Tua jonë, sa e mirë, sa e ëmbël, sa e gjerë, sa e lehët, sa e lirë, sa e bukur, sa e vlerë. Kjo është mëm e mirësisë që bie qytetërinë, gazlin e vlezërisë, njerëzin e miqesin. Si jemi grekër, as bulgar, as që tjetër nuk jemi, jemi vetëm shqiptar, një këtë emër ndër e kemi. Kjo emër shumë i mirë, se më, si jemi të gënjër, nuk jemi në arqir, e një me gjënë vyër. Perëndia në e lëntë, për jeta ta shëgojmë, dhe kur më se dhëntë, ta umbi ma ta arojmë. Të lëmë mamën tënë, e të marim një shtrik, zoti, mos e pas të thënë, punë keq e shumë e lik. O sa qenë të gënjër, ata që vuan për bot, turp të madhë ka në vyër, punuan fare kotë. Nga gjithë që kemi kënduar për të njohur vete henë, ka që gjë kemi mësuar të nderojmë mamën dhenë. Se njerëzit të gjithë vdesin, po jeta mbetet e shkretë, gjua më më dhe unë besin të patundura për jetë. Me zemër të gëzuar dhe me gjithë shpirt uroni, zotërin të zotëruar, gjithë për njerë thoni. Rafte qoftë Shqipëria, e kombi e gjua jonë, dhe zotë dituria, e lëndim më staqim zonë. Lufta për shkollën Shqipe ka qenë e lidhur ngusht me përpjeket për vendosje në një alfabeti të vetëm Shqip. Qysh prej 500 vjetëve që vazhdon të shkruhet gjua Shqipe janë përdorur alfabetet të ndryshme. Alfabeti Shqip ka bërë Gjon Buzuku, Lekë Matrenga, Pjetër Budi, Pjetër Bogdani dhe Askal Todri, Naumbi Gjilharxhi, Hasan Tasini e të tjerë. Gjatë të periudës së rilindjes, problemi alfabetit dhe i shkrimit të Shqipes u bë pjesë e luftës së popullit shqiptar për çlirim kombëtar. Një arritje madhe në këtë fushë u shënua në vitin e dytë të lidhjes shqiptare të Prizrenit, më 1879, me hartimin e alfabetit të Stambollit që u miratua nga shoqëria e shkronjëzave. Ai u bë alfabeti kryesor i kohës. Me të u shty për shumica e botimeve deri në Kongresin e Manastirit. Kongresi i Manastirit, që u mbajt në vitin 1908, e zgjidhi përfundimisht çështjen e alfabetit shqip. Në atmosferën e këtij kongresi, motrat parashqevies Sevasti Qiriazi kryuan vargje dhe melodinë e këngës Shkronja Qipe. Këtë këngë do të dëgjoni nga korri i shkollës Udha e Shkronjave. Sot është dita shqiptare, sot përpiqemi alfabetin ton ta mbrojmë shpejt o burani. Shkronja tona janë të arta, këto duam më. Shqipëria, zej dashur, ne shkëlemë ty të varfër. Shqipëria, zej dashur, ne shkëlemë ty të varfër. Se në armisht të shqipëtarë, po përpichenë. Shkronja turqe e greqishte të na japinë. Shqipëria, zej dashur, ne shkëlemë ty të varfër. Shqipëria, zej dashur, ne shkëlemë ty të varfër. Ata duan shqiptarë ndaje tonë, këtë punë shumë të sjellët e treguanë. Ne juni që tu tregoni se duroni më. Shqipëria, zej dashur, ne shkëlemë ty të varfër. Shqipëria, zej dashur, ne shkëlemë ty të varfër. Gjua Shqipe, Nain Frashëri, recitojnë nxënësit e klasës së tretë. Vëllezër shqiptarë, të preki murtësinë, të zem udhën e mbarë, të ngjallim Shqipërinë. Shqipëria ka qënë, edhe po do të jetë, po sot në ditë të tënë, të metë të mosketë.
e ka nderuar Zoti gjithnjë Shqipërinë, i sfortmi që moti do bëhet dhe tanimë. Sa ishte Trimëria, në atë kohë të vjetrë, kishë emrë Shqipëria, sa s'kishë ndo një vënd tjetrë. Sa bura kordotarë, kanë zirë Shqipëria, më pastaje më parë që shkrua një historia. Ajo i shkoj zjartë dhe kishë mundim e tepër, po sot pendë dhe kartë na duhet nuk tjetër. O bura Shqipëtarë, të marim diturite, se sështë kë e parë, tani lipës e dritë. Të shkruajmë gjuhën tënë, kombin të ndritojmë, gjithë të çështë e çka qënë nga dalës të mësojmë. Pa shihni të gjuhë mirë, sa shi e ka e hije, që bukur edhe lirë si gjuhë perëndie. Shumë e barë kjo dita, për gjithë të shqipëtarët, do në asen një dritë që se kishin të parët. Kjo dritë do në bjerë të gjitha mirësitë, dhe gjithë do t'ingrerë dëme të marëzitë. Si lumë kur zë të mbjellë, lumë kur zë këtë pema, se kjo ka për të mbjellë zmbullohet me rëmë. Ne sot kujtojmë një nga veprat më të mëdha që na dhuruar i Linda Sitana, mësonjëtorin e parë Shqipe. Ne sot nderojmë të gjitha ata mësues që i edukuan zënësit e tyre me dashuri në përkombin, adheun flamurin dhe gjuhën e bukur Shqipe. Me këtë rast, zënësit e shkollës përshëndetin mësuesit e Shqipërisë, kudo që ndodhen me një buqet të këngësh patriotike. Kënga e parë është nga Mihal Grameno, për Mëmëdhenë. Nga Gjergj Fishta, poeti i madh i shkroi këtë vargje në vitin 1917, tek shëtiste në përshkodër pa valovitjen e flamurit mbi një balkon. E kjo valovitje i përngjasoi me rrahjen e flatrave të ëngjëve. Pas disa vitesh, një tjetër patriot intelektual shkodran, Mikel Prenushi, e muzikoi këtë vjersh e cila mbetet në fondin e art të kulturës shqiptare. Thank you.
balit ju dor për dor. Për një trahu freshë tari, kur lukton për drejta geta, atëher lukta vine zari, dhe arrimu me një shkel. Bini tos me bini gen, si u fej që shkon ku gen, dini lek, dini valsor, tri valin. Tani do të dëgjoni Albana Vladin me këngën Mos Harone. Kush haron kë ka vendlindje gjuhë në nanës, kush haron? Kush haron si bjela huta, si shqiptar ma i sjeton? Mos haroni, mos haroni, këngën ti me ju dëgjoni, për ju kur nuk humbet shpresa, mos haroni. Jam kujtesa, mos haroni, mos haroni, këngën ti me ju dëgjoni, për ju kur nuk humbet shpresa, mos haroni, jam kujtesa. Zanja Dheut nga Hil Mosi, autori këtyre vargjeve është një emër shumë i njohur i letrave shqipe, po ashtu si që është i dëgjuar për patriotizmin e shqiptarinë e ti. Përshëndetim të gjithë mësuesit me një këngë tradicionale që këndojnë në nxënësit kudo në Shqipëri për të nderuar figurën e mësuesit. Gëzuar festën e 7 marsit të dashur mësues! Roftë shkolla shqiptare! Ne jemë me atë, se na eduko.
që në çastin që hapëm dyert, u përpoqëm vetëm të shkëlqenim. Filluam Olimpiadën Kombëtare të Matematikës e të Formimit të Përgjithshëm dhe nuk u ndalëm, derisa u bëm pjesë e komunitetit global të shkollave të Cambridge-it, me programe dhe kualifikime të Cambridge International Examinations, lider botëror në ofrimin e programeve mosimore për moshat 5 deri 19 vjeç. Nxitoni të regjistroheni tek Udha e Shkronjave, Cambridge International School, organizatore e Olimpiadës Kombëtare.